me ble. Fale, fale, guys, nga plaga. Angjon, your car. Po be. Për kokë familjes your car. Pa shi motrën bjë, pastaj, jo. Po vllai nuk mbyll. Ore, pyete se mos më le kështu si rrens, mos si varikarist. Pyete zyshën, a më ka përshëndet, më ka thënë respekt e çuni mirë. Ka shkruajt privat. A, a ke përshëndet, a? Si je? Mirë, si je? Për zotin je gocë pozitive, se di qa do me këtë varikarsin, po gjithsesi respekte për ty. Tash Për të njerëz, a? Me tash e Janë di gjithë që tani, edhe, Jam edhe Erika, edhe vetë unë kështu. edhe Erika, Jam bravo, bravo. Jam edhe Erika s'deshi me këtë varikas, po që do se thotë, o Pëlqen, jetë, pëlqen se je gocë e drejtë o ti zysha se gjithë këto në Shqipëri bëjnë si robqime, bëjnë se kur s'dun me dal, e gjitha janë 10 fish më shumë se ty brenda vetes. Po ti dele tregon veten tamam. Po për vetëm ke më të marrë shtëpi me Jo, ballë. jo, jo, po të them, është e vërtet, am ke Të shkruajt, folo, unë ku kam folur se më ke bërë me qesh shumë herë. am ke shkruajt privat? Po mirë më që ki bua, më rëmë shtëpi dhe po Ke takoj. shkruajt, nuk kam shkruajt se unë s'jam. Ti më ke shkruajt, unë s'kam shkruajt se të kam pa që rri me këtë varikarsin, se s'jam, nuk i shkruaj Jo, shumë. kam bërë unë komente ty, të kam bërë në Jo, jo, shumë, kam bërë privat, po, po, komente. po. E, në gjej sekond. Ha. Are pse heq me stil. Takoje, se s'më vjen atë di pse. Nesër vjen Shqipëri, se ti nuk qi gjë më bisha, ti vetëm E di që kam qef bythën ose du me të qi ty, për E mirë që ti s'di nuk qi, a kupton, ti vetëm rri kët me to. O Pa plak, po serioz. unë i di ca norma, ca rregulla, ca gjëra, kështu që Nëse do honë, këto s'deshë me të bëj porr, bëj guys. Po di normale sa e qim burtit i pjerë se kur e ke me buton shtë butonin, pjerë. Pa mirë me lale, pa qa, si ma shtron femna, ty japi çap buki merr aty kogja. Për kokë familjes kur, nëse i femër më ka marrë mu një euro, jam më varikarisi që ke njoft ndonjëherë. Dunava e kush e di çfarë menimi ka për mua, thotë kem çije me fajin. Jo. Ky, sa të fuse live, tha mu mos e futet kari, tha se është i degjeneru. Më pasha. Qa është kjo apo ky? Po ky e burr, po mos mshu goje e them kjo. Ore mos i ke po dorën aty të Big Mavi si Big Mavi si ka, ja ke lidh thoj. Po kar, gjo tash se ka me shiti BMW, do mi çosh njerëzit 10 sekond ma shohin BMW të profili se du me shit për zotin. Di thuj e kam, se do të çoj. Ba dy, po çoj çik ato që ke aty sa të hedhin në sy se mos e do në i çun gangster. Se është e re, po do me shiti shok se nda dy ikën. E pati 55.000, e nxorri okazion 48 vetëm ta shesi direkt. Po, nëse hupi unë, Do ma marrësh ngoj. nëse hupi unë do të gjyj gifte, po po më që ta zamesh atë gocën. Jo, jo, se po ç'a thua. Një vetëm trupin, një fytyrën. Nuk nxjerr unë njerëz live kush nuk do me dal vllai. Unë nxjerr njerëz live kush do me dal. Si herë me nxjerr çunin e ujit këtu. Po do të marr vesh, e pyete çka ka. Po Po nuk e pyes fare vllai, fare, s'ka qëllim TikTok ajo, s'ka ardhur për ai se thash ajo. S'ka ardhur për TikTok ai. Po ne si jena varikarista burr, ne me vërtet bëjmë shaka këtu. E mos janë nga ato e karës, i bëjnë ca shumë me bajk si shofera kamionash. Po, po, si ajo, si jo, si Jona, Ha? si Jona. Po qa jona se jona dërë pirë, po dje varikas se qive dot. Kush është dërpidhi o kar? Një dërë pirë i mashia, gocë e rea. Po mirë e ke ti, ti shofun ty aty te live kush kalon aty burra, gra, kalamaj, ça pidhi, kjo ça byth, ti je varikarist. Të gjithë këtu, ha? Ke pa pidhje kar, ty pidha duket gjithë. Jona o kar, me ushi Jona me mu duhet të paguaj, duhet të paguaj minimalisht 940 euro me TVSH. Nga që s'ta vari ty tani e për ne po kështu ti. Po kar, po e kam, po, a do me pa Jonën mër byth shirë se ma çave karin. Pa se ka pa që Shqipëria për varikarist. Jo, jo, këtu me mu o kar, këtu ja maj tangat në dorë kështu e mos me i qi o varikarist. A do me pa? Ti djesh besim, bra. A do me pa? S'ka mundësi djesh besim. Po si i qi unë pidh ropshët e varikarist se çave karin. Hë? A hapi e. Po nuk i qi unë pidh ropshët e burr varikarsët. Karikara. Ore, po marrë që të jona, marrë audiencë, banë rëpë edhe kapë super letërisë aty një. Po i këtë shifsha, shife këtu ar kar. Mirë më gjë mu, pra, se ke njerëz që du se mbarojnë, me që në fakt. Shife këtu ere. Nëse sa dy të fëmija më do të zot e të re. Se a bësimi, se i pa besën, se ki bo video. Shife këtu ere varikari, po donte vet o kar. Duhet ajo që e don vetë. E jo, një hoqi tanga. Shik ti si po në kari. O kar, po nuk shiun vari kar, se o kari, o kokar, a kupton ti apo s'kupton ere? Rrot kari. Po, në rëpë shtëpi si vjen era, era djersë. Se po ti si shkojë në pjellaj Ka më. motrën pjell nëse ti i ke rrobat, sa ke rroba në garderob nëse ti të bëj më shumë se parfumi im unë i qi motrën i vej flakën vetes. Ne ja dhe. E? A do ja vesh? Po, sa bëj rrobat e tuaja, nëse bëjnë më shumë se parfumi im, unë nuk Okej. e jam vë. Një prej to. Ha, ka mirë. u. Tani do ta shqip ta. Kostumi, ky po 300 euro, do ti 300 euro i lloj kostumi. O rrët ka e origjinal, o ka kam E, tjetër. Okej, vej çakmaku, po s'u do që është origjinal, vej çakmaku. 500 euro ka. Të lloj diskuart është 500 euro. Po çfarë do tjetër tash ti se na çave kari? O kar, tek familja, sa, sa të bëjnë ty atletët mund bëjnë çorapet. Ka pjell motre që ma heq. 2200 euro, s'ka pjell motre që ma heq më, pa i nxjerr bojën. Si ja modën, edhe ai që ka bo atë, a kupton ma di se ke, e, e ma një kështu si puna jote, E di. falimentoj komplet. E shkruajtën ato Disquired, o vlla, tha ishe ke xhupi se i ke qirë option 2018-ës, po e nxjerrim nga dota moda, ato se e vesh ti. A ke bo trendi. Talli e kari. E, po ti e latë muhabetin me Klodin. Klodin e mylla muhabetin për respekt i thash do të shi rop ngoj kur të shoh, se më ka denoncu dy herë, tre herë. Kishte shku prap polici, kishte thënë atje, un kam nuse shtatzan, po më ka dështu nusja për faqe. Me rop shtëpie. Ajo tha, tha çuna, ajo tha se s'ka për të zi asnjëri, aman i men. Për kop, o kar. O kar, i ka vënë roje mrapa me kap mikun Gjermani, o varikaris, na ku e ke? Po te, po te Big Mafia në po çaj jep, jep një soflashe ma gjithë ditën nga mrapa. Kok familjes Big Mafias, sha lek marrun, 30% ja Big Mafias. Pasi gjë, për me ta vesh për qef, me një mund. Se vërtet thot njëri se keni lidhje intime me Big Mafian? Jo, unë nga kam ja një mu jam deklaru, jam bë gabel, nuk jam me dorë e bardhë, dora juj, nuk kam punë me me ju. A di me po argjinisht? Jam bë dora i, dora neve, unë jam tash kështu, rigida, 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 da, rigida, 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 da. I ke se na çave kaj se po thonë gjithë hiqe varikaristi. Mirë, hiqe. E ka varikarist. Parë.